Ty tą szakalce trzyma! Stój się trzyma razem! Stój! Klisz kurwę! Stój proszę! Stój proszę! Stój proszę Hångshakari! Hur gangster är som... Stój proszę Hångshakari! Stój Hångshakari! Hur gangster är! Hur gangster! Välj fart! Fart! Flutuny ontiolsi, dacă Zoraziu. Zoraziu, Fábio. Ja, Fábio, gel masal. Zoraziu cam spray, mas normal. Já spray, pai, já então já Zoraziu. Ô Fábio, ama. Já spray, então Zoraziu, mas tot cu. Ca boții ca lut. Mă, Fábio, ce ai și tu thonjë para ty Zoraziu la çuç, se s'pëmesh apo? Kush se famë vë? Ti e vlla Zoraziu. Kam shprej, Kam ofendu. Spunke ti ma të muhabet. Jo, a ke parasysh, unë s'kam shef as me më ofendu kush, as se du të ofendoj njeri këtu në Bolajë. Se po fillova me ofendu kush nuk ka. Nuk merre me muhabete interneti. Qa ke edhe, për qa thu o Zoraziu? Ti kam si shprej, sa tha një Ti mund t'jesh gangster, por da kupton nuk do me ditë kush ai e gangster ti e çaj ti shumë. Välj fart! Padhe shtetit grek me të fut në bodrum, mërë pyth shirë. Ty do të fut në bodrumun. Ton shtetin grek e ja u shifsha modën ton Greqis, ton shtetit grek. I them shtetit grek e bishe me e fut në bodrum atë kurv burr që me telefona rrin të bo presione kalamajve, të hu tritola nga burguaj, kurv mudi. Ka me sha me rop të keq fare, ka me sha të vari kars mudi, se ka ardhë ka trem kalamaj të shifsha rëp në pidh, ka me të shi rëp, ti e pidh rëpsh. A du të ke ardhë të vën kapsol, gjas me tritol, qa tritoli ku ke pydh ti me vën tritol, ade veje tritoli. Ade veje të shifsha rëp, se së në trem do të me kapsol, as me tritol, as me pidhin e motrës tate. Me e mush tën palatin tritol, prap ka me të sha me rëp. Dhe të fusën bodrum në në mod, dhe të rish atje me mint, të fush, a deshe me vujtër. Dil nga shtëpia tyne dhe shikojmë ne pastaj sa gangsteri je. Dil në për Tiranë. O sa shumë mos na rruj karin më. Mja Zoraziu moti. I kara mbeturin moti. Mbeturin. Për me në shemën tim të t'lash gona mbeturin moti, o mbeturin. Ja, ky gangsteri, ja, ky gangsteri, ja. Ky gangsteri, ja. Ja, ky gangsteri. Ky që është Fabio. Ja, Futu. Si se të qiva ratë. Fol, ty ton shakarin. Ty ton shakarin se të qiva. Ty se të qiva ratë. Stój, klish kurve. Fali, nuk bëj më. Ty ton shakarin. Se ja kokëm ka tjetër. Välj fart! Ja, ky gangsteri që shak. E ku shaja qi motra mjet realen e? Gangster. Ky gangsteri. Ja, ce drejt. Stój Hångshakari! Stój! Ty se të qiva Çare! Stój proszę! Stój proszę Hångshakari! Ky gangsteri Stój proszę Hångshakari! Stój Hångshakari! Ky gangsteri! Ky i keqi! 4 burra kapli me rëndi kozak. Mar pidh, mashi pidha, burr pidha i një. Jo shifsha motrën pidh, jo shifsha. Jo shifsha tratat të nonës në pidh. Ma hani karin ata që mbrekin mu në Qipni. Karin ma hani, unë nuk heci heci me heker, ja fëqi nonën matë mirit në pidh. Unë e di qëfar loje hi, edhe ku i dal. Në që me ka unë e di ku hi edhe ku dal. Ju fshifsha motra në pidh. Atë kar që keni thonë që ka me hongër, keni me hongër në byth atë kar ju. Stój prap thashë! Stój prap Hångshakari! Ky gangsteri Stój prap Hångshakari! Atë kar keni me hongër ju. 4 burra që ne kapi një kozak. Më marri vari karsa, ju fshifsha motrën, ju fshifsha gjakin, ju fshifsha fisin, ja fshifsha
tanë fisin që keni edhe të dekt në pedja qifsha. Po se në qujtë kozakun, gjani që po të nëmë. Kanë mi uftëshi ropt ma të mirit për jush. Gjani mi që për të kalzoj, mare motër të qima ju qifsha, motrën pedh, kapni një kozak e kapni. Dini kapni me burë tjerë. Dije që su keni me dojë për Tiranës, kanë mi hyj në shpi, kanë mi aftëshi gratë. O, motrën kom i aftëshi, motrën kena mi aftëshi pedh, unë kom e risë lek kom i aftëshi gratë në pedh kom i ashkërdoj. Javë shifsha atë dekt në pedh shaj keni. 4 burra, javë shifsha burrat e nënës. 4 burra jeni. Javë shifsha burra, do jeni pedh burra. Javë shifsha motrën pedh jashkërdojfsha. Po kozaku se kisha isë me thik, javë kisha ngull thikin, ta kisha të shi motrën pedh. Hajtë se kozaku javë qinonën në mënyrë tjetër. Kini bo gabim të madhë, o motër të shima. O motër të shima kini bo gabim shumë të madhë që këne kini prejkë. Mbërëpt në pedh javë të shifsha, jashkërdojfsha, së vjen turp. Ta kishni rej bare tek adek, ta kishni një burë për 4 klyshat kurvës. Aty bërë, aty dhuk e kap aj klyshi kurvës për mas, e kap në kryp mas. Shifsha motën të shkërdojfsha, ti të shifsha dek që e ki. Ta të shifsha lizën e darsmës, keqat pshurën ullë ti të shifsha. Por jam këtu që t'i bëj thirrje edhe kozit, se unë e du fort edhe aje di fort mirë, po unë nuk isha në Tiranë në plak aty, me qenë aty e di fort mirë kozaku. Unë jam në Angli, jam rrugës për tarë Shqipëri, por me edhe shumë keq, këtë ato e kom thonë edhe unë, po nuk është as pak e drejtë që sot besomni, unë ju betojnë Zot që mos e boni vetën, mos shani, nuk e kam për kozakun, po e kam për gjithë ju, se nuk është mirë që po shani publikisht. A pas kanë nxio kozak. Odak po ta ti ngjoj muhabetin njërë si ka qenë, edhe mrapa dil e fol qa, a kupton se qa mund ndodhi ja, e ke parasysh. Unë tash i do ju deklaroj kretëve këtu, a kupton, unë prap, edhe se kam probleme, edhe me marrë peng prap. Po, peng, më kanë ardi 10 veta, a kupton, më kanë rujt, edhe më kanë prit këtu poshtë sa kam dalë, a kupton, tek puller. Edhe, faktikisht isha në shtëpi në live, në marrë taksi në telefoni, them, a kupto, hajde pak merrem se do ikja në studio me regjistru këngën me rëp shtëpije. Edhe, më falë, thot njoni, o bishe, po ta kesh patllaken këtu edhe thiken më fyt, o bishe, edhe t'jesh me 20 veta rëp të motra, a kupto, kur t'vinë të marrin dhe peng, normal që nuk është situatë e thjesht, o bos, se nuk janë tu të marrë peng, nuk janë tu që ndasëm o bishe, janë ka të marrë peng me thike me patlake, shaj ka fol 20 vetë ta në motra, s'ke qa bo. Dhe, puna është tu, kam qenë atje, zbrita poshtë sa hypa në taksi dhe hypa mrapa në taksi, ju që doni me edit historin, e da shoh pa kush është. Okej, kam qenë mrapa, hypa në taksi, edhe i them atit biles sa hype aty, i them atit ve e pak muzikën time taksisti se ka të lidhëm telefonin. Edhe i mora telefonin. A kupton? I mora telefonin atit, i thash bjerë ta shkruj pak. Edhe sa isha duke shkrujt vetëm kur, a kupton, kthej kokën para, shoh një makinë, më lë. A kupton, që më këshes në rrugën edhe dalin 3 veta. I them atit, sa i pash, e kuptova që ishin për mu, i thash, ik mrap, si them, me rëp shpije. Qa i futin detrën me rëp shpije, për ishte makinë elektrike, nuk ka fushi. Shtypi mori, thash, se na vranër. Shë kisha mi thonë, që ta vejan panik edhe shoferi. Ikën shoferi, mrapsh, veçëm ku na dalin 2 makina tjera, e përplasin taksin. E përplasin, bam! Ere, a kupton, kur e përplasin, dyert ishin të myllme. I thash, njepi para, shtypi, a kupton, qa kisha mi thonë, shtypi, Qaj nali rëp taksisti, këva, dyert ishin të myllme. Edhe shqyen dyert o shok, 20 veta me ovaj me rëp shpije. 20 veta me armë dorë, oda, unë isha vesh me telefon. A kupton, qa kësha me i bo më vlaj, se 20 veta marrin peng edhe më pidhi sa mës merët peng, me tarë 20 veta, a kupton, me armë me thika, shqia rëp, si unë i tu kap të torinën, a kupton. Po, unë nuk është puna, po gjithë këj muhabet do sjarohet edhe nuk e dihet se ku e ka fundin, a kupton, duroni. Po, puna është këtu, a kupton, kash, më kapën, edhe më gjujtën, a kupton, normale e burë, kur më zorën nga taksia më thynë, a kupton, të më gjujtë, bim taksi, a kupton, më futën me zorë, ta shi se o vlaj 20 veta të kapin me zorë,
me të fut mrena, o shokshis, edhe kati e shnanë e motër, futesh mrena. Edhe më kapën o daku, më futën me i golf 5. 4 veta kanë konë më vdek familja, kanë qenë 13 vetë. Se kam nejtë edhe me ta atje, pa prit se ta të regojnë historinë. Më kanë marrë daku, më kanë gjytë, më kanë vonë pistoletën, më kanë qitë dhe thikën. A kupto, normale o burra, edhe më kanë gjytë ding. Fillimisht më kanë shtri në makinë, po më kanë fut shtri, a kupto, se s'doja me hypë, po shok, tu duke rezistu, valla, po prap, të fusin 13 veta, të fusin mrenë. Na këtë veta ikim, o vda, kanë qenë 3 makina, o bishe, se ti nuk e di historinë. Dhe, nga këto 3 makina, a kupton, morën, futen me i golf 5, i zi. Hypi mrena, te kam qenë shu, a kupto, i shtrim, edhe qenë të mytë më rëpë shpije. Keq, farë, orë vla, ishin shumë veta, burra, ke parasysh që ishin të mrabu, se s'kishin marrë për me hangër. Fara. Dhe, kur futen makinë, a kupto të më bëgë, të më qujtë, të më bëgë, ne, armë, thika, që të thonë, o vlajim, të qita armë më burri uj, e shkrepjërë, po me adrenalinë e sipër, o bish, pak lëvizi, dora, e haplumin, o vla, shaka fol, a kupto, dhe unë majta pak qëtësinër, a kupto, rujta qëtësin, edhe i binda me fjallë ata, me rëpë shpije, qa nuk më thanë, bënë shumë gjonash, a kupto, i binda me fjallë, rëpë edhe më lanë, mraba. Morën peng, a kupton, normale me thika me armë, 23 veta, 3 makinar kanë qenë, dhe morën, të marrin peng o bishe se, a kupton, se marrin peng këdo o shok, 13 veta me armë me thikë, si s'bergan. Dhe, rëpë të motra se kam rrujt rapin fare, më burë, a ke parasysh, për tashi, o vla, adrenalini e pra se je marrë peng, nuk jetë shku ndasëm, o vla, ishe të falër. A kupton, unë menoj kur vi ku merë peng dikush, menoj që je për masakrim, o vla. A kupton, se je marë peng, o bish, është ndaj mua bet. A kupton, je vetëm për thyrje. O da tash unë prisja me u thyrë, me thënë vërtetën. Po, me thënë, mlan, i binda me fjalë, o vla, se unë jam psikolog, unë të bind me fjalë, unë ta kem edhe plumin këtu, që të mba vesh pistoletën në goj, mu nuk më vret, se unë të bind, mos me mbra. Dhe, mlan atje me i pyllër. Erdha me ata, edhe kam ardhë me atë Danieli, me atë vlajnë ati Fabios, kam ardhë me i qunë tjetër, kam ardhë poshtë. Ata tjerë t'iken. A kupton, edhe kam ardhë poshtë me ta, me Danieli, dhe me një qunë tjetër. A kupton, kam ardhë poshtë, duke hecë. Biles, më thonë, a do t'japim dhe lekër, ata e din shumë mirë, po edhe se pa lekë tu janë tu pa. Më thonë, do t'japim dhe lekë, qatë do, këne anim, aty për makinë se normal, o burë. U tremë dhe ata se. Edhe, kash, kjo është historia. Me armë edhe me thikë, meret çdo lloj njeriu peng, o bishe, 13 veta, o vllai, unë 20 kg jam. A kupton? Unë, po ka në njoni në i gjo, unë i lej takim e rëpë të shpis, me u taku, se me marrë me më kap shu, shkullëshe 15-20 veta, më kapin për ditër, se kapesh, me të ufam 15 veta, me të rujt kapesh, o vlla. Që të folë, se në rëpë të shpis, unë nuk e rujt rabin, unë gjallë të këpu, a kupton, normal që të kapesh. Tashi, qëpë se ka në njoni në i gjo, unë i lej takim, o vlla. A kupton, hade vlla, lejnë takim, nuk ka kjo arme të kap skullëshe, kjo gjo, marri karin. A kupton, u kape, po të kapesh në pishe se janë 13 veta do të gjujnë. Qa, burni e male se ka dhe 13 veta një person të këpu, pa armë, pa gjovi. Tu në punë vetë, i vish me armë, me gjona, qa ke për të boti? Ke për të lujte? S'lu do të pra.